6 persona mes të cilve dhe 4 fëmijë janë qelluar për vdekje në një shtëpi pranë Houstonit. Një vajzë adoleshente e cila ishte në kushte kritike për jetën, edhe pasi është qelluar në kokë, ka arritur të identifikojë autorin e dyshuar si babain e saj, si dhe të njoftojë se ai është drejtuar tek shtëpia e gjyshërve të saj për të qelluar edhe ata. Pas dy orë gjysmë negociatash, policia ka arritur të arrestojë të dyshuarin në makinën e tij. Sipas policisë, në momentin e arrestimit i dyshuari 30 vjeç po qëndronte në makinë gjendje shoku. Policia deklaron se në momentin e mbritjes në shtëpi ata gjetën të vdekur dy djem, të moshës 4 dhe 14 vjeç, dy vajza të moshës 7 dhe 9 vjeç, një burr 39 vjeçar dhe një grua 33 vjeçare. Policia bën me dije se aksidenti duket se ka filluar rreth një konflikti në familje, pasi bashkëshortja nuk jetonte në Houston, por në një shtet tjetër të Amerikës. Të katër fëmijët e pajet janë të autorit të vrasjes, por akoma nuk është zbardhur lidhja mes dy personave të rritur të gjetur të vdekur dhe familjes që ishin në shtëpinë e tyre.